skenar për të neutralizuar Washingtonin. Kreshnik Spahi u nxjerr prapa skenat e dorëheqjes së Lulzimbashës, plas bombën. Ka zhgënjur thellë trupin diplomatik, mban kontakt të fshehta me Berishën. Lulzimbasha ka dhënë sot dorëheqjen nga posti kreu të Partisë Demokratike. Në deklaratën e tij, Basha u shpreh se është i vendosur të ndihmojë në çdo mënyrë ringritjen dhe bashkimin e demokratëve duke qëndruar sërish deputet dhe pjesë e rëndësishme e Partisë Demokratike. Mbi këtë vendim ka reaguar juristi i njohur Kreshnik Spahiu. Ja dhe postimi. A besoni se lufta Berisha Basha ishte loja apo e vërtet? Nga Kreshnik Spahiu. Lulzim Basha deklaroi para 4 muaj se do të udhëtonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si mysafir i Departamentit Amerikan të Shtetit. Çuditërisht, viza e tij u anullua sërish dhe në maj mbushën plot 5 vjet që ai s'ka shkelur në tokën amerikane. Por cila është arsyeja e vërtet që u anullua vizita e fundit e Lulzim Bashës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Dyshimet e forta hedhin dritije mbi një tentativë për marrëveshje mes Bashës dhe Berishës sepse të dy kanë ruajtur ende kontakte të fshehta mes tyre. 7 muaj më parë, të gjithë u çuditën kur në media thash se nuk besoja në vërtetësinë e përplasjes Berisha Basha. Populli në tërsi i dashuron telenovelat. Madje Brezi III i përjeton telenovelat turke si reale dhe mbajnë zikur vdes personazhi kryesor. Një pjesë e shoqërisë tradicionalisht ka vendosur madje dhe emrat fëmijëve kur lindin sipas aktorëve të preferuar në filmin e kohës. Pas tymit dhe levave kokës në oborin e Partisë Demokratike, filmi u bëj besueshëm nga teleshikuesit. Por sa reale apo e sajuar është telenovela Berisha Basha, Basha dhe Berisha ruajnë ende kontaktin mes tyre dhe komunikojnë rregullisht online, gjë e cila ka zhgënjur thellë trupin diplomatik. Basha dhe Berisha mund të kenë aktruar jo për të gënjur me filmin e tyre teleshikuesit shqiptar, por turbulluar diplomatët amerikan. Basha ka inskenuar një përplasje fiktive për të justifikuar tek amerikanët se gjoja tentoi ta hiqte Berishën nga politika dhe partia, por demokratët rezistuan dhe nuk pranuan. Basha dhe Berisha kanë luajtur teatr luftrash me qëllim justifikimin e drejtimit të dubluar 8 vjet për të krijuar imazhin se Basha ishte i pavarur nga Berisha. Basha dhe Berisha nuk kanë luftuar realisht, pasi asnjë nga akuzat ndaj njëri tjetrit nuk është serioze, pavarësisht se ata dinë shumë afera dhe gjithçka nga pasuria që ka secili. Akuzat janë si përfaqësore në kuadrin e sharjeve besprer, komunist, rathtar, anti-amerikan, etj. Këto nuk përbëjnë akuza penale, por thjesht ofendime ordinere dhe mediatike. Basha dhe Berisha ndoshta improvizuan një luftë mediatike për të justifikuar legjitimin e rikthimit të doktorit si kryetar të Partisë Demokratike. Basha dhe Berisha sajuan një luftë sepse amerikanët nuk pranuan dorëheqjen e Bashës, por ja kërkuan pa kushte largimin e Berishës. 7 muaj më parë, askush nuk besoi se kjo luftë ishte teatri i radhës, madje edhe sot shumica beson se brava çelësat gazi lotcjellës janë armët e gjakmarrjes Basha Berisha dhe se nuk ka kthim pa në çiftin dhe dashurinë e hershme mes tyre. A thua kaqtrim ishte Lulzim Basha se guxonte të poshtronte Berishën dhe t'i rrëmbente pronën e tij? Jo. Lulzim Basha nuk është as trim dhe as idiot. Thjesht është një specie prej kauçuku apo pashtyll kurizore dhe këtë radh ishte misioni ta aktronte si pro-amerikan që tentoi të largonte doktorin. Kjo ishte skema dhe skenari për të neutralizuar Washingtonin dhe për t'i bindur që Berishën nuk e kthen populli dhe jo Basha me dorëheqje. Amerikanët e kuptuan së fundmi se këta bëhen bashkë kundër gjithë botës kur ju rrezikohet bytha dhe karigja. Kjo është arsyeja pse Amerika po hesht ndërsa Europa është bindur se duhen larguar të dy nga politika. Asnjë ambasador i huaj nuk besonte se Basha do t'i lëpijej sërish Sali Berishës. Ai ishte edhe mbeti një aktor në dramën e mira demokratëve që ende rrugëve prej një dekade.